Kota e migrantëve është një ndër temat më të diskutuar në vend, sa herë që zhvillohen zgjedhjet, por jo vetëm, është një premtim i pambajtur që është dhënë nga gjitha qeveritë që janë ndryshuar të këtij tranzicioni, por ende nuk kanë pasur mundësinë që gjithë migrantët që janë të shpërndarë nëpër diasporë të shprehin vullnetin e tyre me votë vetëm nëse vinë pra në Shqipëri. Për këtë do bisedoj në këtë hapësirë të intervistës në një lidhje me Skype. Un kam Luan Hallullin, është kreu i shoqatës italo-shqiptare Abruzzo. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Përshëndetje. Është kënaqësi atëherë zoti Halluja edhe Kosova që është shtet më i ri u ka dhënë mundësinë qytetarëve të vetë në diasporë që të votojnë ndërsa Shqipëria vjon ende të jetë mbrapa sa i përket implementimit të kësaj metode. Sipas jush, pse po zvarritet kaq shumë në kohë gjithë ky proces? Për mendimin tim, unë besoj se ka shumë maksila në politikën shqiptare, të përgjithshme, nuk flas vetëm të njërës anë. Por është tashi 30 vite që ne si emigrant, si diaspor, 1.700.000 emigrant që kanë 30 vite që kanë shtektuar në për trevët e botës, nuk kanë të drejtën e votimit. Në bankat e parlamentit shqiptar janë të 121 deputetve kërkesa që ne kemi bërë para 15 vitesh. Dhe është, nuk është një vegjithmen për të thëmë që na kanë abandonuar që ditën që kemi hikur, sepse nuk mund të jetë mundur të votosh në vendin që na ka, do të thë, ku jetojmë, edhe mos të votojmë në vendin tonë. Është me gjithmen, si thoni edhe ju, Kosova është bërë dje shtet, po është 100 vjet anësh neve, figurët i përpara. Edhe ja të mirojmë me gjithmen, duhet me morë në shtetësin, si popull shqiptar duhet me morë në shtetësin, e vlezit ton Kosovar, e vlezit ton e qeverisë Kosovës Albin Kurtit, edhe të votojmë në trevët tona shqiptare, sepse nuk durojmë dot më, është bërë 30 vite që ne vim, unë kam ardhur gjithmonë në Shqipëri sa herë është votuar, por nuk mjafton kaq, sepse nuk jetë të gjithë e kemi mundësinë që të vitë të votojmë në vendin ku ne jetojmë, po të na japin mundësinë në vendet që ne jemi ku banojmë, në vendet që ne jemi, kemi familjet, kemi emigruar që është 30 vite. Na vjen shumë keq nga kryetari i KQZ-s Ilirian Cilibashi, që shkel ligjin, kushtetutën e shtetit shqiptar, që nuk na jep bën mundësinë që ne të votojmë. Sepse është një drejtë kushtetuese që unë, si Luan Hallulli, ose gjithë qytetarët shqiptarë që jetojnë në emigracion, mos të kenë një drejtë vote në vendin e banimit. I bëj thirrje të gjithë opozitës shqiptare, i bëj thirrje presidentit ton Bajram Begaj, që këtë herë në 2025 mos jenë më këto mangësira për popullin e vetë shqiptar që është në emigracion. Përse na i bëjnë neve këto të për remitancët tona, kanë dëshirë këto gjithone remitancët e refugjatëve e diasporës, se nuk juon më refugjatë. Refugjatë u kjute 95, 96. Tashi jemi, ne jemi një popull me tradita shqiptare dhe me mikpritjen e shqiptare, kudo që ne jetojmë. Kudo që ne jemi, ne jemi populli i Skënderbeut, jemi Nën Terezës, jemi i Kadares, jemi njerëz me tradita të mira edhe kemi mill gjëra të mira, sepse baba im thonte, po mbolle mirë, mirë do gjesh, po mbolle keq, keq do gjesh. Prandaj i bëjmë thirrje që të na japin mundësinë nga vendet ku ne jetojmë. Në fakt, numri i shqiptarëve që është në përbot është i lartë, 37% e popullsisë, llogaritur në vitin 2020, sipas të dhënave të Instat që jetojnë në vende të ndryshme të Europës apo edhe më gjerë, që nuk e kanë mundësinë ndoshta të vinë në Shqipëri dhe të votojnë. Por ju besoj që e ndiqni politikën këtu, e ndiqni zhvillimet. Sa e rëndësishme për ju është kjo votë, vërtet? Sa e ndjeni ju që të kontriboni me votën tuaj për Shqipërinë, pra dhe unë që jeni larg, por vëmendja dhe syt besoj kthehen shpeshherë nga Shqipëria. Ne mezi po presim. Është tamam se ajo nëna që pret 9 muaj fëmin edhe ditën e lindjes. Edhe për ne do jetë një festë e madhe, sepse politika shqiptare nuk e di pse si majoranca, si minoranca, çfarë interesi kanë që ne nuk na japin të drejtën e votës. Sepse ne nuk përkërkojmë asgjë të politikës shqiptare, që ne do krijojmë një parti, do krijojmë sa thashë theme që thuhen nëpër media, nëpër institucione.
Populli shqiptar që jeton, do më thonë emigrantët shqiptar në diaspor, nuk ka nevojë, do shprejmë dëshirën. Ne kemi dëshirën e madhe që presidenti i shtetit të zgjidhet nga populli. Presidenti i shtetit është i gjithëve, nuk është një partije politike që e zgjidhet një partije politike. Edhe ne këtë e kërkojmë. Po të na japin mundësi me votë, sepse me vetëm me llave nuk e dalim dot. Ndjeni të përjashtuar? Jemi bëndime të përjashtuar që 30 vite që kemi ikë, si Luani e ka mundësin, shumë e shumë 200.000, po 50.000, i kanë mundësi që të vinë të votojnë Shqipëri. Po ka njerëz që punojnë në 365 ditë e vitit edhe ka një javë leje, nuk e arrin dot që të vinë të votojnë në Shqipëri. Prandaj, themi që mjaft tash, ka një fillim i marrim çdo gjë. Atëherë, ta bëjmë këtë sepse në kushtetut është Zoti Celibashi e ka shkelur kushtetutën e popullit, e kushtetutën e popullit shqiptar, e Republikës Shqipërisë, pa. E ka shkelur me dy këmbë. Dhe ne do ta presim edhe një vit, sepse na krijuan edhe një ministri diaspore. Na premtuan që votën e juar tash është realitet. Po s'kemi asgjë më konkrete. Për shohim konkrete për votimin e emigrantëve. Ne nuk duam krijojmë parti. Ne jemi një diaspor që kërkon vetëm të drejtën e votimit në vendet ku banojnë. Si duan ta bëjnë ato? Do me zarf, do me sistem elektronik, ta bëjnë si ta kenë dëshirën. Probleme ka edhe Itali, edhe italianët që kanë votuar jashtë e kanë bërë të mundur votimin, ka pas probleme, nuk po themi që s'ka pas probleme, po problemet korrigjohen rrugës, nuk mund të korrigjohen problemet në vendin në minutët e para që ti do korrigjosh një mundësi votimi diasporës, nga konsulata, nga ambasada, nga gjithë vend, por jo më 30 vite të na gjen e shkruan atje në legjislaturën e kuvendit popullor që vota diasporës tash është realitet. Ose ta mos si patentët që njifën patentët edhe janë çdo gjë ndryshe. Na ftojnë vetëm për remitancët që edhe i them edhe një gjë tjetër, na gënjen pozita e, do më thonë, e migracionit që na ftojnë për të bërë biznes në Shqipëri. Edhe na thonë që 3 vjet i keni falas taksa. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet? Nuk është e vërtet fare. Ju mund të shikoni shumë mirë, jeni gazetar, keni të ditë të drejtën e Zotit, që tashini është komplet rrejtë. Nuk ka krijuar asgjë, sepse ne kemi mikë, që kanë hapur niptin atje, partita ive si i themin e në Itali, edhe është tasuar para për 5 muaj, për 6 muaj, ansi ja kanë pruar edhe për para taksat. Atëherë nuk mund të bëjmë me këtë gjë kështu, sepse ne jemi rritur në Europë, pak model kena marë. Kemi edhe ne ato djemë të vajzët të shkulluar në zdo universitet të Europës. E në fakt, me krimin e regjistrit për shtetasi që jeton jashtë Shqipërisë, Ministria Brendshme atëherë tha se në këto form do ju kthehet borxhi të gjithë shqiptarve emigrant që do merrni shërbimet. Sa e keni ndjerë këtë ndim nga ana e qeverisë? Apo përfshihet këtu edhe kjo pikë që sa po ju thatë? Po s'kemi asiloj nuk kanë, asiloj gjës kanë bërë. Të thash, krijuan Ministrinë e Diasporës, me gjithë respektin për Zotin Majko, por s'bën as i gjë. Na thirrën 3 herë në Pallatin e Kongreseve, na përripjat makarone. Ose kemi të disë mund nga Roma, Italisë dhe nga Abruzzo ku jetoj unë nga Sulmona, edhe vetëm shkuar e ardhë i mirë bileta me avion, edhe vit haj pjat makarone në Tiranë. Unë s'kam nevojë të më bëj ministri i diasporës. Edhe si e krijuan, kështu e shkrin. A keni dëgjuar më për ministrinë e diasporës? A keni dëgjuar më institucione që të përfaqësojnë diasporën? Asnjë. Përse si pas ju është gjithë këqëndrim, kjo neglizhencë? Ma unë e besoj se kanë frikë nga ne, se nuk e di pse. Nga që përbëni një shumicë të madhe, nga ndoshta nuk jeni të pakorruptuar, është më e vështirë, sepse në Shqipëri shpesh... Pa korruptuar është 100% kjo ti të dalsh me lavdim, me flamurgjit, nuk në korrupton ne, si do që të... Kur do pjesë politike me qenë, nuk e korrupton do diasporë. Nuk e korrupton në asnjë lloj mënyre, jo me lek, jo me çdo lloj mënyre, nuk ekziston. Sepse ne kemi edhe njerëz të ditur më shumë se ato që janë aty. Nuk jemi ne një diasporë ka kaluar
tratative me vende të mëdhejt e Europë. Ne s'duam që të, ne edhe Bruxellin dy hapa i kemi, mu të bëjmë edhe, edhe një shkresë, sepse një deputet në Parlamentin Shqiptar të marrë 3 milion lek e një pensionist marrë 80.000 lek. Se e kësë që jemi ne? Atëherë që janë të mund të ketë një në vlerësim, sepse ajo është person publik, mund të ketë një përqindje të vogël të përdoros, si i themin e të busta paga, i themin e në Itali, po jo të ketë një në vlerësense. Nëna ime ka punuar 25 vjetë dhe merë 100 euro, e saj do të drejtë bukës bletë do të 4 ilaqe. Kush do e pensionisë e gjithë një invalidët? Po si kjenë nga kjo? Një të mori 10 milion lek në muaj edhe një të mori 100 euro? Së është e drejtë kjo, sepse kjo është kjo majorancë, për mendimin tim, nuk ka bërë asgjë për stresën e varfër edhe të mesme. Kjo është e fort me të dobtit, nuk është e fort me të fortit. Nuk jemi këta i kësaj mënyrë. O ti trajtoj, majoranca ti trajtoj njerëzit të gjithë një lloj ose institucionet, invalidit i japësh një lek më shumë se është i sëmurë, pensionistët i japësh një lek më shumë se ka më shumë, dhe në moshën e dytë njeriu, për mendimin tim, shpresoj edhe adhuroj me shpirt me zemër, që mos ketë asnjë problem fizik, mos ketë asnjë problem në shëndetin, por ja që nga moshën e dytë e sipër fillon pak shëndeti edhe të bjerit, edhe ilaçe marrin, sepse qeveria është si familja, si e shef familjen e shef dhe qeverinë. Jo të shtohet ti vesh 20.000 euro në trupin tënd, kurse një njeri s'ka i palë qorape të veshit e këpucët e veta. Në shumë gabim kjo. Edhe ne, e diasporës, e mendojmë gjithmonë, ne bëjmë mbledhje gjdo 2 muaj me shokjatat shqiptare që janë në Itali. Cilat janë shqetësimet tjera, përpos mundësis pra që ende nuk është ofruar për të votuar, apo edhe sa i përket investitorve që si që tha dhe ju kanë marrë sërish taksimin, ndryshën nga të çfarë ishte premtuar, cilat janë shqetësimet tjera që ju keni? Po kemi shqetësime sa të duhet, kemi shqetësime për Air Albania, që vetëm me këto patronazhistët po bën gjë shumë të këqija. Nuk jemi ne, kemi shqetësime shumë, nuk mund të thuash ne nuk jemi të regjistruar. A ta bëj pyetje? Në qoftë se unë si Luan Hallulli, bëj një shkelje ligji në Shqipëri, a më gjenë mu shteti shqiptar? Besoj që duhet të adini që 100% më gjenë. Po si më gjenë mua e edhe mua më thua nuk e registruar. Po ku ka shqiptar në Itali? Nuk po flasim për të 1% 0,5% si thonë 10.000 vetë që janë pa dokumenta. Po ne po flasim për 700.000, 800.000 shqiptar. 800.000 shqiptar janë registruar, unë kam një residencë. Si unë 800.000 shqiptar kanë rezidencën Itali. Si thotë dhe ato që ne nuk jemi të registruar, jo po të bëjmë verifikimin e registrimin. Qa verifikimin do të? Po të futësh në, ku do të futësh në Albania, në gjdo institucion të komune në Italio, të bashkisi i temi ne, dele emrin bë emri, edhe të dele edhe indiricio, edhe vëndbanimi ku unë jetoj. Që është kjo më si jemi registruar ne? Me talë me otalë me ne? Kjo është me otalë, nuk është me morë gjërat serios. Atëhere, 121 deputet parlamentit shqiptar, që kemi 15 vite që kemi bërë kërkesën për të votuar nga vendet që banojmë, atëherë janë gjithë të gjithë fazullë, janë të gjithë falcën. Sepse nuk mund të aqqojnë më këshu. Sepse mjafta që ka i fillimi marim, njeriu përcakton, hajde një vite falim, hajde 5, hajde 10, po 30 vite. Janë afër dhe zgjedhjet në vitin 2025, qëfar keni menduar të bëni në rrasë se qeveria nuk ua plotëson kërkesën dhe në fakt nuk e mban në premtimin edhe? Po do të shkuam edhe ne kemi këto, do të mblidhemi, do t'ja bëjmë të qartë edhe ambasadës amerikane, do t'ja bëjmë edhe të qartë ambasadorit amerikan, do t'ja bëjmë edhe Zotit Celibashi, do t'ja bëjmë edhe institucionet e Bruxellit, edhe Luxemburgut, ku janë ato Strasburgut, do t'ja bëjmë edhe ne kërkesët tonë, se mjaftë të shi nuk jemi. Atëherë një nënës, një njerëgës. Atëherë nënës të jetim njerë. Jo, se nuk e pranojmë. Nuk e pranojmë. Procedurë të seme dhe një tjetër. Më vjen me qeshë në të koridjes, po
kur bën një procedurë të përshpejtë për ngritjen e rrogut deputetëve, sa shpejt ishte ajo? E mbani mend? Një procedurë, do më thonë nga sot nesër, e bën procedurën që ngritje e rrogut deputetëve të bëhet me procedurë të përshpejtë. Pra, çështja e vullneti po thoni, nuk ka vullnet dhe dëshirë për ta vërtetuar. Është vetëm çështje vullneti, nuk ka asgjë. Nuk ka asgjë që nuk bëhet. Ora vetëm vdekje s'ka riparim, se tjera gjinë në karar. Po, jo më zbërnë e votimin e diasporës të gjithë 1.700.000 shqiptarë, gjithë 3.000 shqiptarë të diasporës. E kuptoj. Tash, janë gjëra që nuk mund t'i presin, do të më. E kanë shkelur kushtetutën e Republikës Shqipërisë me dy këmbë. Duhet të hynë edhe tashimnit e zonë gazetare, tashimnit se është e vërtet apo që a thot Luani. Që a thot kushdo që të ajo më si individ, po të gjithë. Zoti Celibashi, kushtetutën e Republikës së Shqipërisë e ka shkelur me dy këmbë. Se ne kemi të drejtë vote, ne kemi të drejtë vote nga vendet e banimit. Edhe duhet që neve të la japim të drejtën e votimit në vitin 2025. Jo flitet 2 ditë, edhe masnej nuk bëhet asgjë në realitet. E qartë. Ndërkohë, zoti Jalulli, ju besoj keni ndjekur edhe takimet e ngrohta ndërmjet kryeministrit shqiptar dhe kryeministres italiane Giorgia Meloni. Si keni parë, vërtet mendoni që përcojnë atë raportin e mirë shqiptaro-italian? Ta e vizita private, atë që bën Giorgia Meloni, kje jeftese Edi Ramës, në kur ishe në Shqipëri, Giorgia Meloni ndodhi në Puglia, edhe bën të tre takime, por qa flitet, qa kam juar edhe nga kanale televizive italiane, flitet për një stabilim balnear, se që qa i thonë ato, nuk e kam kuptuar mirë faktikisht, që të bëhet një gjë, për të sill, do më thonë, ujtin, aqua, do më thonë, si një temë në italianët, ujtin që ta marim nga Vlora edhe ta sillim në Puglia. Po pse më që ne e jofe mirë bregdetin shqiptarë, po e dini ju sa probleme ka me hotelerin, këtë fillosh në ty nga Saranda e diri në kufi me lejën, qa problemi kemi ne që në kohën e plajit nuk kemi ujë, po pse ne dhe të asjelën ujtën këtu? Pra, diskutohet për një projekt të tilë? Për një projekt të tilë, po. Projekti është ka shumë vite që flitet për të. Por këto janë, do më thot, takime më shumë private sa institucionale. Ato folën për një stabilit, nuk e maj menë se si tonë ato, nuk e vjen të shi, për të kryuar një stabilimet balnear. Nuk e di se qa ishte ajo, do më thoi që në vendin tonë nuk e kemi nevoj. Me gjithë respektit për mikun tim Sazan Guri, që e jef mirë ambientalisti, e shpjegon shumë mirë, se unë nuk jam i kësaj fushë. E kuptoj. Është një gjëve me gjithmen për të vërdur në kokë. Si ka mundësi që ju të bërë një kryeministër të përvesoj të bërë vetëm gjërët se të malë si që kemi marri ato, më falë, ata njerëzit që kemi pak problematik ata nga Azerbajxhan, nga ishin ato njerëz që kemi futë aty në Shqipëri, që pat një problem para një pezjashtë. Qa janë ato, nuk vjen të ashi? E keni fjallin për Mujahedinët, besoj. Për Mujahedinët, bravo, për Mujahedinët. Po ke problemat, sepse ti nuk je, po ti s'ma do të poplën datë. Se ka mundësi që të strehosh Mujahedinët, orë me gjithë respektin, në qofë se ne do kishim vënd, për të gjithë orë të vind të gjithë si që kemi ne emigruar. Unë nuk jam kundërshtim, unë kam bo karrierën ti me qysh Kalama, qysh 14 vjetë që jetoj në Itali. Edhe familjen ti me kam kryur tu si 1.000.000 shqiptarë janë Itali. Si 1.700.000 shqiptarë në gjithë drevat, kemi për mundësit që kemi edhe të reprezentojmë në institucionet italiane, në për regionë, në për komuna, kratitët e poplën shqiptarë. Sa ka bërë qeveria për pjesën e migrantëve, po përqëndrojmë në Itali, me qënë se ju jetoni edhe aty, sa ka ndërhyrë në momentet kër ju keni pasur nevoj, ka pasur edhe mos marveshje sa i përket njojës pensioneve, problematikat të tila? Kemi pasur problematikat të tila, po sikur është folë të shikë, para ja një muaj e gjysë, që kemi një dokument të atil të shikë mund të jetë për bashkimi i kontributëve Shqipëri dhe në Itali dhe të bënë një përpcion të përbashkët. Por akoma në shqipune e patentave, që do njifën patentat shqiptare në Itali, të harrosh, ne e të tjere probleme me patent italiane,
e figurën me shqiptare. Po, për qa flitit? Ministria Diasporës alor, o themelua për këtë, për të zgjidhur problematikat e shqiptarve që janë përkohësisht në Itali edhe të kenë një njohje pensioni të përbashkët për punët që unë kam bëjë 20-30 vite në Itali edhe punët që kam bërë në Shqipëri të përbashkohen edhe të dali o një pension të amarës në Shqipëri që nuk lejohet asnjëherë, po do ta marrë këtu, sepse unë nuk e pranoj pensionin në Shqipëri. Nuk e pranoj se kam nënën time merr 100 euro. Edhe si, unë s'kam lërëthitur, s'kam luetur më të le pensionin italian edhe të marrë të shqiptarin, se nuk i besoj edhe atyre për dërove. Sepse edhe ti për të nxjerrë kontributët, ke 20 vite të dalin 15, ke 15 të dalin 10, to 5 vite nuk dihet se ka humbi. Prandaj them nuk kanë Ministria e Diasporës u krijua e na thirrën 2-3 herë për të zgjedhur problematikave e shqiptarve që jetojnë kudo në trevat e Europës, në botës. Por asnjëherë nuk u bër e mundur që ne të na përfaqësojmë. Me ne kemi ambasadën në Rom, kur ish ambasadori jon dhe shkolla Neri Tanseka, Zoja Bindri, pak më pak së është një femër, edhe ju duhet të dini që një femër nuk mund të jetë tamam si një mashkull ambasadore që vjen, ka dhe ato gjërët e vetë, edhe unë kërkojnë ndjesë, sepse Zoja Bindri edhe i uroj shëndet, marsi shëndet edhe jetë, të jetoj 1000 vjetë, sepse kanë edhe problemet shëndetësore, por duhet të themë që janë ambasador që kudo në regjone që ne i bërin thirrje që të ishin prezent, nuk kanë thënë asnjëherë jo. E kuptoj. Dhe shkolla Neri Tanceka, a ke Zoja Bitri, ma ju themi me përbëmbindjen e plot që çdo shqiptar që tashim prezentohet në Itali, në çdo region komun ku jetojnë, është një ambasador i vendit me gjithmen e kanë thonë ambasadorët, jo ne. Ambasadorët në komunë, regjone, jeni ju që në përfaqësoni me dignitetin e mirë, me mirëpritjen e një shqiptari. Bujar Nishani, ditë pas ka vështosur shtëpia e shqiptarit, është e mikut dhe e Zotit. Edhe ne këtë kemi. Edhe politikën shqiptare ne ndjekim më shumë ne nga jashtë se brenda. Sepse ne na intereson, se unë kam lindur në fshatin Bagot Kavajës me 400 banor, po pensionin tim me dëshirën e madhe të Zotit, qoftë do na japë shëndet e jetë, atje do vim ta konsumoj. Sepse është vendi ku kemi lindur. E qartë, Zoti Allulli, unë shpresoj shumë që gjitha problematikat jo vetëm tuajt, por të gjithë emigrantëve në përbot pra diasporës, të marrin zgjidhje sa më shpejt dhe premtimet që janë dhënë sërish të mbajnë duke nisur që nga e drejta e votës, sepse kanë bërë shumë emigrantët dhe jemi të vetëdijshëm për këtë, për rritjen e Shqipërisë. Unë ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve, shkof marë, shëndet e jetë, faleminderit. Faleminderit.